Përshëndetje të gjithëve, unë jam Albana dhe mirë se në kanalin tim. Sot kemi një tjetër vlog dhe është maj. Ju uroj që të gjithëve një muaj të mbar. Unë majin e kam nisur me shumë energji pozitive. Shpresoj që të vazhdoj në mënyrë të tillë. Dhe sot, çfarë kemi sot? Prillin unë kam qenë blos fare, nuk e di me energjin, me çdo gjë, me kohën dhe nuk kam qenë fare aktive. Këtë muaj shpresoj edhe uroj të ndryshoj komplet. Do ta nis duke thënë që kam nxjerr disa nga rrobat e mia në shitje. Janë rrobat të cilat unë ose i kam veshur një herë ose nuk kam veshur fare në Instagram, kështu që juve nëse keni dëshirë të shkoni t'i bëni follow, të shikoni se çfarë veshësh kemi nxjerr atje. Do nxjerr edhe shumë të tjera, janë të gjitha Zara, Bershka, Stradivarius, gjëra që realisht jam veshur shumë pak. E di që do më thoni Albana pse nuk i dhuron, kam dhuruar 2 thas të mëdhenj, kështu që këto që ishin pak më të mira, thash pse mos t'i shes, duke qenë se i kam veshur shumë pak herë. Sigurisht që vi çdo gjë e larë, paketuar e të tjerë. Dhe çfarë do t'i tregoj tjetër? Sot do tani është disa gjëra që mua më kanë ardhur nga Tajlanda. E disa gjëra në fakt janë vath, janë aksesor. E di shumë mirë që do thoni ç'ne nga Tajlanda, Romi ishte disa ditë atje, Romeo, pra vllai im i madh, dhe më bleu dhe mua dhe mamit nga një pal vath me perla të vërteta, të paktën kështu i thon ata atje. Janë me këtë paketimin kështu. Këto janë ato që zgjodha unë edhe janë realisht shumë cute, ndërsa ato që zgjodhëm për mamin janë këto shumë të bukura dhe këto që me shumë mundësi të dyja do t'i vendos unë, sepse mami im është pak alergjike dhe besoj do i përfitoj unë të dyja palët. I kishte bler edhe babit një orë, të cilën babi e ka vendosur, kështu që nuk ja u tregoj dot, dhe shikoni pak një tas që unë thash, pse nuk i thash, do kishte marrë dhe mua kështu tasi. Është tas i bërë nga lëkura, nga e forta e kokonat, e arës së kokosit. Dhe këtë e ka sjell për Dajen e Madh. Realisht shumë cute, shikoni pak të zhurmën që bën. Dhe u pendova që nuk i thash të më marrë edhe mua një tas, por që besoj do shkoj prapë atje, sepse Romi është në Mongoli edhe është goxha afër, kështu që ka për ta bërë shpesh besoj atë Tajlandën, në të cilën do të shkoj dhe unë kaq shumë, por nuk e di se kur do të lirohem dhe të bëj dhe unë udhëtime siç kam bërë më përpara, se këtë vit vetëm në Malta kam qenë. Edhe gjeni pak, do iki prapë për disa ditë atje. Këtë javë. Nuk më rrihet pa shkuar në Malta. Edhe koha aty është më mirë, ka dalë dielli, po bëj 20 plazh, kështu që do shkoj patjetër. Sot çfarë do bëj? Sot nuk e di nga do t'ja nis. Duhet të shkoj tek banka OTP për të paguar qiran. Duhet të shkoj tek 2 banka të tjera, që është BKT-ja dhe Intesa, në të cilën unë kam llogari dhe duhet të ndryshoj të dhënat. Jo të dhënat, por karta e identitetit mua më skadon nesër dhe nuk kam aplikuar për një të re, nuk e di sepse e lash në këtë mënyrë dhe të shkoj sot të tentoj nëse do mundem të bëj ndonjë gjë me pasaportën. Do të thonë të hedh të dhënat e pasaportës, shpresoj që të bëhet, përndryshe nuk do më punojnë për një periudhë derisa të ndali karta dhe unë t'i ndryshoj sërish të dhënat. Por shpresoj shumë të më bëhen me pasaportën edhe jam përgati, jam veshur dhe jam gati të shkoj t'i heq të gjitha këto gjërat që kam për të bërë, sepse realisht dua t'i përfundoj dhe të funksionojnë, sepse ç'do bëj unë pa karta? Ç'do bëj unë pa karta banke? Nuk jetoj dot, sinqerisht nuk jetoj dot. Dhe kështu, tani jam përgati, po vishem, të vesh atletet dhe direkt të nisemi për te banka. Të vendosim ndonjë palë nga këto vathat, by the way, se unë nuk jam tip që i përdor shumë, po këto i kisha dje, kështu do vendos të tjerat. Edhe direkt për të kryer punë. Me Intesën mbarova punë. Next stop OTP-ja. E dini çfarë, këtu afër un kam këtë të kartave ku bëhet aplikimi, kështu që po shkoj ta bëj tani. Edhe pse kam këtë puçrën këtu, po të shoh. Dhe ja ku jam në dyqan.
Long story short, isha tek Intesa, ndryshova aty të dhënat me rroba punë shumë shpejt. Mbas Intesës shkova te OTP-ja Blava Qeran. Mbas OTP-s, kur po kaloj aty rrugës, shoh fund gjendjen civile të njësisë numër 4, edhe ato që bëhet aplikimi për dokumentat, për ID-n apo për pasaportën. Edhe thash, ok, po hy një herë të pyes se ç'a duhet, se nuk e di sepse në mendjen time ishte një punë shumë e gjatë edhe unë prandaj kisha lënë pas dore. Thjesht futem atje, ishte një vajzë të cilën do ta përshëndes shumë sepse më ndiqte edhe në YouTube, në Instagram, kudo më tha, kështu që të përshëndes. U takuam sot në mëngjes bashk, edhe më tha që thjesht do të shkoj të marr një kupon te posta. Shkova mora kuponin te posta, shkova atje, firmosa një dy gjëra dhe bëra fotografin, by the way, me një pucër, po nejse nuk kemi çfarë të bëjmë. Fotografia se di si ka dal, e pash, po hajt mirë më duk, nejse, kartë identiteti është, kush do ma shofi. Dhe mbarova punë super shumë shpejt. Pastaj shkova tek BKT-ja, te BKT-ja kam pritur një orë në radhë, kishte shumë njerëz, edhe atje thjesht për të ndryshuar të dhënat që mos më pezulloi karta derisa më dali karta e re, domethënë bëra me ato të pasaportës. Aty u vënova gati një orë, edhe tani jam në dyqan. Çfarë kam për të bërë këtu në dyqan? Kam për të bërë shumë shamia. Dhe kam shumë porosit të cilat do t'i mbyll përpara datës 7, duke qenë se me datën 7 unë nisem për në Malta. Kështu që imagjinoni domethënë se si jam unë, nesër dua të realizoj disa foto të fustaneve të nusërisë, edhe disa prej fustaneve të reja që kemi bërë, sepse pjesën tjetër do ta bëj kur të kthehem nga Malta. Po flas me modelen që kemi për fustanet të nusërisë, me fotografen e rregullova punën, edhe pasi të sqaroj edhe me modelin se çfarë ore mbaron nga shkolla, të flas edhe me make-up artisten që ajo të shkoj të bëj make-upin në çdo gjë tjetër. Besoj se kuptoni se sa e ngarkuar kam qenë në prill, prandaj nuk kam xhiruar, kam bërë vetëm një video të cilën kam hedhur sot, që është data 4 maj. Gjithsesi, t'i lë gjithmonë justifikimet sepse e di dhe ma keni vënë në dukje që unë i them shumë shpesh dua të jem shumë aktive, do filloj të postoj, e marr me një vrull, postoj për 3 javë atë ditën që e kam lënë, dhe pastaj nuk postoj gjë. Nejse. Do përpiqemi. Tani do t'i tregoj një fustan që kemi sjell, është për maturantet dhe jo vetëm, edhe për vajzat që shkojnë në dasëm, është shumë i bukur, ngjyra është shumë e bukur, po i lë llafe dhe po ja u tregoj. Që edhe unë pastaj mos ta kem mendjen të filmoj, po të xhiroj, po të bëj shaminjat se duhet të mbaroj para datës 7. Kështu që kemi punë. Është gjatë deri në fund të këmbëve dhe ka detaje edhe këtu nga ana tjetër, shumë bukur. Cute. Ora tani është 8:30, mos më shikoni se si jam kombinuar, por thjesht kisha ftohtë dhe e vesha. Përfundova shamin e kuqe, që është kjo këtu, me inicialet RM, do me thënë nuk është emri i parë i vajzës dhe emri i parë i dhëndrit, është thjesht emri mbi emri i vajzës. Dhe oli shumë e bukur, më ka ngelur vetëm ajo që vendoset gishti, sepse nuk kisha një shiri të kuq, nuk e di se ku e kam lënë, di që e kam, por se ku kam lënë nuk e di, do dal nesër që t'i marr. Dhe kemi marrë këtë fustanin ngjyrë blu, që është i shkurtër, vjen kështu si puf, e ka veshur dhe Ariana Grande një të tillë, po një ngjyrë tjetër. Dhe mua nuk më pëlqen kaq i thjesht, thash të t'i shtoj disa gura. Dhe kam nisur t'i shtoj këtu disa gura me forma të ndryshme që super shkëlqejnë, dhe doja bëj shirit komplet rreth e përqark derisa të dali edhe këtej përpara e të shkoj nga ana tjetër. Kam çik punë, po besoj se nesër e përfundoj. Tani nuk po më shohin më sytë edhe nuk kam më nerva, kështu që do ta lë edhe do ta mbyll dyqanin sepse vajti vonë dhe jashtë është e rrësuar edhe un kam goxha rrugë për të bërë në shtëpi. Me këtë jemi marrë sot. Nesër, by the way, nesër kam setin fotografik të fustaneve të nusërisë. Kështu që se çfarë do bëj, nuk e di. Por në orën 4:30 fix kemi setin fotografik, jam munduar të kërkoj shumë në një vend dhe nuk e di, do shohim. Kemi rënë në dakordësim me fotografin që është Studio Bledi, ju tashmë e dini.
dhe do t'i bëjmë në Kino Studio. E dini është ajo ndërtesa e bukur që ka dhe ato dyert të mëdha, druri edhe ai vendi atje. Nëse nuk e dini do t'ja u tregoj nesër, do përpiqem shumë të xhiroj. Dhe kështu, nesër kemi setin fotografik. Nuk e di, shumë punë, po nesër dal që herë në mëngjes që të mbyll këto gjërat që duhet të mbyll. Kam marrë dhe një copë të bukur për një korset të bardhë. Shikojeni pak, vetëm shikojeni pak. Nuk e di. Do kemi shumë gjëra të bukura këtë vit. Shumë gjëra të bukura. Shikoni pak. Yll, super yll. Nice më, unë tani do ta mbyll dhe je në shtëpi sepse kam shumë punë, kam këtu edhe rroba që duhet i marr me vete në shtëpi se më kanë ngelur këtu në dyqan. Nice, po hiki e thash me h, po iki edhe do të shihemi nesër. Mirëmëngjesi nga dita tjetër. Që shkelo. Nuk rria do të pa konfirmuar, nuk ishte jashtëqitje. Nejse, unë tani po ikit te tregu. Doja t'ju updatetoja që përveç se do ikit te tregu, që ju thash, te Xhambëve sakt, kam shitur disa nga rrobat. Bleva dhe diçka për vete. Sapo erdha në dyqan edhe kam marrë disa gjëra për dyqanin ose gjëra që unë i përdor tek fustanet apo tek shamijat, si në këtë rast që është ky fileti i kuq. Është super i fort. Unë e marrë të Jumbo dhe të bardhin dhe realisht nuk lëviz shamia. Unë 3 shamijat e mia të nuses që kam patur, të 3 më ka ikur ajo që vendoset gishti dhe unë i bëj me këto, sigurohem fort që mos të lëvizin dhe mos të shqiten në asnjë moment dhe më duaj një i kuq, sepse të bardh unë tashmë kam. Doja të merr edhe një të bardh që ta kisha për mos ta lëm kështu në moment të fundit, po nuk gjeta. Kishte vetëm të kuq edhe disa modele të tjera që nuk më pëlqyen. Kjo është madhësia perfekte. Tjetër ka marrë një filet të bardhë që përdoret për korse. Sigurisht po qepim fustane të bardha edhe na duhet filet i bardhë, kështu që morëm këto për ta provuar, të shohim nëse do jetë i mirë apo jo. Tjetër janë këto gurat. Ju thash dje që duhet të marr patjetër gura sepse mendoj se nuk më dalin, kështu që shkova për t'i marrë dhe këto kaq pak gura. Nuk di si t'ja u shpjegoj sa pak gura janë, kushtuan 5.000 lekë të vjetra, ose 500 lekë të reja. Po, shpresoj që të më dalin bashkë me ato që kam. Po zgaboj, ju thash që mora disa gjëra për vete, dhe po, kam marrë disa, 2, më sakt, vetëm 2 gjëra për vete. Dhe e para, është një t-shirt i thjesht i zi, nga ky kështu, tek Agnesa e mora unë këto, me thënë të drejtën mua më pëlqejnë japonet për në verë, mirë po nuk pash, edhe ajo që ato kishin ishte me dantel dhe më duket pak ekstra, kështu që thjesht mora këtë t-shirtin bazik. Se e vesh edhe me ndonjë këmish sipër, edhe me ndonjë xhaket, për pak më vonë ose për këtë periudhë tani që nuk dilet me mëngë të shkutra, sepse në darkë është freskët, në drekë është vap, është një mishmash i vërtet. Kështu që e mora këtë sepse më duhej dhe i bleva vetes një fustan boqell. Tani unë nuk e di se çfarë ngjyrash më shkojnë, por dua të vesh më shumë ngjyra, ç'është e vërtetë. Edhe mora këtë te Sinsei, ishte 20.000 lekë. Okej, nuk është shumë i lartë, po as nuk është shumë i ulët. Gjithsesi, ky është mjaft veror, mua më pëlqen shumë t'i vesh këto sepse janë shumë praktik 1, të lehtë 2 për në verë, edhe je e veshur me këtë dhe nuk e vret mendjen se çfarë të veshësh, si ta kombinosh një gjë. Është kështu. Është deri tek kyçi i këmbës, besoj. Dhe mua më pëlqen këto gjatësitë. Po, më pëlqejnë shumë këto gjatësitë sepse nuk është se i vesh shumë të shkurtër, edhe besoj se kjo është perfektja. Këto e mora më shumë fakt edhe për të bërë ndonjë foto në Malta, tani që do shkoj këto ditë. E dini ju. Tani, do t'i mbledh këto rrëmujat që bëra edhe të nis të mbaroj shamin e kuqe sepse duhet që ta nis me post sot që t'i arri nesër, edhe kam një shami të bardhë që kam lënë për gjysmë dhe do të nisë një shami tjetër. Ne kemi nisur me xhirimet e bërjes së fotove dhe videove. Kemi marrë ekipin e Bledit, studio Bledit, edhe fustanet po i bëjmë këtu, tek Ministria e Kulturës.
Kurse mua më thanë Mirë mëngjesi nga dita tjetër. Unë po bësha gati edhe thash, mos vall do të hap pak videon edhe të flas mbi photoshootin që neve bëm dje, sepse realisht nuk pata mundësi fare, duke qenë se ishim me nxitim gjithkohës, ndro një fustan, vrap te makina, merr një aksesor, ndro kurorë, ndro këtë, ndro atë, edhe ishte e pamundur që të xhiroja, vetëm sa ju tregova që shikoni po bëjmë fotot. Kaq, domethënë ishte xhirimi që unë bëra. Gjithsesi, unë kam mbyll këtë. Do ta falenderoj shumë dhe tani së falenderim patjetër për Bledin edhe Floridën, që janë fotografi dhe videografi i këtij photoshooti dhe ati më përpara. Në fakt, realisht janë shumë punëtor edhe më pranojnë çdo ide timen, që është pak e vështirë për të bërë dhe i realizojnë ashtu siç unë i dua. Domethënë, çfarë kam kërkuar realisht e kam bërë, ju do të shikoni foto, video jashtëzakonisht shumë të bukura, edhe pse ishin vetëm 5 fustane, po këtë do ta shikojmë në një moment të dytë. Së dyti do të falenderoj edhe vajzën që është fotomodele, Hana, për gjitha ju që keni biznes, realisht ja u sugjeroj sepse merr shumë poza të bukura edhe fustani apo veshja duket shumë bukur. Dhe së treti, që është edhe më e habitshmja, është tani, unë e di shumë mirë që nuk do jetë dikush nga Ministria e Kulturës që shikon videot e mia. Nëse është, mund ta shpërndaj live të personat që neve na lejuan të bënim fotot jashtë godinës së Ministrisë së Kulturës. Tani, për ata që jetojnë në Kino Studio, e din që është ajo godina e madhe e Ministrisë nga jashtë, është shumë e bukur, është një nga ndërtesat më të bukura që neve kemi në Shqipëri, me atë vibe-in italian, dhe është realisht shumë i bukur, ka ato dy shatërvanet e vegjël, statuja, kolonat e mëdha, ato dyert e mëdha të drurit, është realisht një nga godinat e mia të preferuara. Dhe supozohej që unë në fakt do merrja leje. Domethënë, do shkoja një ditë më parë të interesosha që a mund të realizojmë disa foto këtu? Mirë, po ditët kaluan shumë shpejt edhe unë nuk kisha pyetur dhe nuk kisha interesuar. Okej, e di, thjesht unë nisëm, tafti bafti si i thon. Vesha modelen tek dyqani, një nga fustanet që ishte më të mëdha dhe më të rënda, dhe morëm gjatë të tjerë në makinë, unë nisëm parkuam aty përpara dhe unë bashkë me Floridën shkuam për të pyetur. Shkuam në fillim te Roja. Po Roja nga dera që ishte derisa mbërtëm ne kishte shkuar tek vendi i tij. Gjithsesi ishin dy vajza të tjera atje, të cilat do t'i falenderoj. Fatkeqësisht unë me emrat jam shumë keq dhe nga që kam qenë pak e hutuar, nuk është se i mbaj mend, dhe na mikpritën realisht me shumë pozitivitet. Nuk e prisja për të thënë atë që është, edhe hym atje brenda ne, unë dhe Florida, edhe i themi që shikoni, ne vim nga një biznes, kemi dëshirë që të bëjmë disa foto të fustanave të nusërisë jashtë godinës së ministrisë. Edhe po i tregonim vendet se ku donim që t'i bënim. Ju betohem, brenda 1 minuti kanë shkuar, kanë pyetur personin përkatës për këtë pjesë, dhe vinë dhe na thonë që wow, te Ministria e Kulturës foto. Nuk i kishte shkuar në mendje dhe nuk i kishte bërë asnjë më përpara. Dhe djali që si duket thash është personi që merret me këtë gjë, më tha nga cila kompani jeni, sigurisht i tregova Sharmi Bardh, edhe më tha që po mund t'i realizoni ku të doni, domethënë në cilin cep ju të keni dëshirë, edhe nëse do ishte mundur që të ndanim disa prej fotot ose videot që do të realizohen nga ai moment edhe me ta. Edhe thash patjetër që po, sigurisht. I bëm fotot, videot, fatkeqësisht ishim keq kuptuar me kohën, me modelen, edhe realizuan vetëm 5 fustane, por që gjithsesi ato që janë bërë realisht kanë dalë shumë bukur, edhe unë do të falenderoj pafundësisht shumë Bledin, Floridën, Hanën, edhe personat me të cilët unë fola tek Ministria e Kulturës që na hapën dyert edhe na lejuan të bënim ato foto dhe ato video kaq shumë të bukura. Kështu ka shkuar dje, nëse ju lodha pak duke folur, po thjesht doja ta ndaja sepse kur mendon është ministri, kush shkon te ministria për të bërë foto? Vetëm unë mund ta bëj këtë gjë, mund të më shkojnë mendje kjo gjë. Por që
Gjithsesi, gjithë ata që kalojnë aty e din shumë mirë se sa bukur është atje dhe ka pafund njerëz që shkojnë atje për të bërë foto dhe për të qëndruar dhe për të bërë ecje. Kështu që më falet si mendim. Mbaroj pak me këtë edhe të nisem për punë sepse dyqani është një katrore vërtet, se thjesht I kemi lënë fustanet atje edhe unë duhet, nuk e di, kam shumë punë edhe duhet të nxitoj. Mos merr me llafe. Kjo është gjendja e dyqanit, okej, kështu që direkt, o zot, po sistemoj. Okej, sistemova I vara, shqyr, nuk ishim bërë as pak pis, gjithsesi, ne kur ja u dorëzojmë nuseve I lajm edhe ja u dorëzojmë të Lara, ka vendosur edhe fustanin e ri në manekin që është cute. Jam në shtëpi, pikërisht aty ku unë e nisa këtë vlog, nuk pata mundësi të xhiroj shumë sot, jam marrë me pastrimin e dyqanit, sepse do rikushtoja ime atje këtë ditë që unë do jem në Malta edhe doja që të lija çdo gjë në rregull, edhe po merresha pak me editimin edhe postimin e disa fotove në Instagram, edhe realisht thjesht harrova për të xhiruar. Gjithsesi tani jam në shtëpi, do shoh nëse do ha ndonjë gjë edhe të bëj gati çantën për nesër. Life is a winding road, no telling